Eja Blerë dhe të falenderoj shumë që erdhën në studio sot. Po sa ke pasur kërkesa shumë ta për intervista, bëhet shefi që nuk mungove. Rahatovt lutem. Dhe regjia po ndihmon pak me lajmin e publikuar nga Gazeta Express pikërisht për suksesin e këtij filmi. Tregon pak si e para se të ndalemi te kjo. E lodhur, e entuziast. E lodhur, por nuk po ndjej lodhjen prej shefit e gëzimit për këto suksese që po na vijnë një pas njëshme. Ne diskutuam pak para se të hynim në studio, tash urime, po them publikisht edhe urime dhe shpresoj që të ecë ashtu si e keni planifikuar. Faleminderit shumë, urime në radhë para autorëve për krejt punën, krejt mundin që e bojnë për me kriju këto projekte të bukura, me na prezentu në botë gjithandej në përvende kash prestigjioze, mandej urime Kosovës, e së fundmi urime edhe neve qendrës kinematografike të Kosovës. Pa tjetër, unë i thash disa prej detajve, po ka shumë çka që do të flasim sot, jo vetëm për këtë sukses, por përgjithsi për qendrën kinematografike të Kosovës, thash është vetëm një nga suksese, sepse ka shumë suksese, tregon pak sa për këtë këtij sukses dhe rëndësisë së kësaj. Kjo është një... Mund të them se është një moment historik përsëri për Kosovën, po shkruajmë histori, sepse në festivalin e Kanës është një festival shumë prestigjioz, që është shumë e vështirë në radhë të parë me marë pjesë. Për shembull, në këtë garë kanë qenë mbi 4.000 ofër 5.000 filma që kanë konkuru nga e gjithë bota, edhe në fund vetëm 11 shtete përfaqësohen. E një prej këtyre shteteve jemi edhe ne me filmin e Samir Karahodës, Rrugës. Po përveç kësaj, pse po them se kemi bë histori në Kosovë me këtë film, është se kjo është autori i parë kosovar i cili merr pjesë dy herë radhazi në festivalin e Kanës. Kjo është diçka shumë e madhe edhe për autorët botëror, domethënë, janë shumë të rrallë ata që u jepet mundësia me shku dy herë në Kanë. E për Samirin ka qenë domethënë me dy filma radhazi. Filmi i kaluar që ka qenë filmi Pa vend në vitin 2021 dhe tani me filmin Rrugës. Unë diskutuam pak para se të qynim në studio dhe të regova pak për rëndësinë e festivalit Kanës që për shumë njerës në base mund tjetë e njohur si sukses dhe si eksperiencë, por dua të di pak më shumë më të detajizuar rëndësinë e pjesëmarrjes në këtë festival. Më thuaj pak pse jeni kaq të lumtur që të kuptojmë edhe masa nga ata ndoshta që nuk janë shumë të kyçur te kinematografia në përgjithësi, Blerë. Festivali i Kanës njihet si festivali kryesor botëror, ku janë artistët më të mëdhej, ata që ne i shikojmë edhe i mësojmë në përshkolla, edhe gjithë që bojnë filma, domethënë i kanë sytë ka festivali i Kanës. Aty sillen risit nga e gjithë bota, risit në kinematografi, në rrëfime, në mënyrat të rrëfimit, në ato çka thuhet. Kështu që e gjithë bota gjithmonë i ka sytë ka Kani. Edhe Oscari që ne e njohim që është domethënë një event si më i rëndësishmi i filmit në botë, edhe ata në këto momente i kanë syt Kani sepse e dinë që filmat që janë në Kan janë ata potencial që nesër do ta fitojnë Oscarin. Okay. Kështu që për çdo autor, sidomos për autort, është e jashtëzakonshme, është një krenari shumë e madhe, mos them krenari, po është arritje shumë e madhe në qoftë se je pjesë e Kanës. Qoftë si edhe një herë në jetë, do me thonë, logaritët që e ka arrit kulmin tëndë, ndërsa Samirit dy herë hypin kulm. Na bëtë, që e dhe jarojnë dhe Samirit edhe publikisht pasi jemi në studi këtu, se në base mund tjetë jam shumë i sigur që e shekët i tërvis. Më tuaj pak si e kuptuat? Ne ishim në pritje, sepse e dinim se rezultatet do të dalin së shpejti, edhe filmat të cilët janë refuzuar zakonisht lajmërohen më herët, kështu që shumica e filmave kosovar tjerë, veç se ishin lajmëruar se nuk do të marrin pjesë, e dinim se po presim vetëm edhe për Samirin. Edhe, do me thënë, ishte shumë interesant si e mora vesh. Andaj të pyeta se pse ka qenë një farë manifestimi interesant. Duke e ditë se të nesërmen ishte një ditë shumë e vështirë për neve në qendër, sepse jemi duke punu me jurin e selektuese, me jurin vlerësuese të filmave të cilët kanë konkuru në QKK për fondet e ardhshme. Do me thënë, ne kishim mbledhjen e juris. Kështu që e disha që do tjetë një ditë shumë e vështirë dhe... Rash me flajt në ora 8. Herët pas keramit. Herët shumë. Do më thonë, tash të mush në gjumë që nesër të kam energjit të muj me pulu që shdohet.
edhe mdul gjumi dikun në ora 12 edhe e pashe se mesin e Samirit që ta hymn kanë. Wow, okay. Edhe mandej mbeta pa gjumë deri gati se në mëngjes prej gzimit e prej qefit, e mandej gjithë ditën e nesërme i patën punt me jurin, por në anën tjetër e pritnim edhe kur dhe të vi, do me thonë kur dhe del lajmi zyrtarisht në kanë, që ne të mund të lajmërojmë edhe ta ndojmë me gjithë këtë gzim e këtë krenari tonën. Unë thashë që mbrëm me përfundua me edicionin pikërisht me këtë lajmë, sepse ishim me transmitim sa ndodhe dhe sa u publikua dhe statusi i kryeministrit vendit, që të që mtuaj pa kur e pat kërë statusin i kryeministrit, në base në këto projekte dhe në këto suksese gjithmonë vjet në pyetje mbështetja institucionale në përgjithësi se si reagojnë të parët e vendit, sidomos kur ka suksese të tilla, më thuaj pak sa i përket këtij statusi të kryeministrit Blerë. Kryeministri është një filmofil, i themi ne, okay. Një njeri që e don jashtëzakonisht shumë filmin, edhe e përkrah, e njeh filmin më mirë se shumica e kineastëve tonë, edhe do me thënë jemi shumë me fat që e kemi një kryeministër që e ka në fokus filmin, edhe që thjesht ka dëshirë edhe donë me ndihmu këto procese. Është gjithmonë, do me thënë, ka qenë gjithmonë i tillë, gjithmonë ka qenë prezent në të gjitha premierat që i kemi pas ne kineastët, edhe për para e vazhdojnë me qenë edhe tani që është kryeministër. Kështu që mbështetja për filmin çdo ditë po rritet më shumë, por çka me bo që na jemi shtet i varfën. Të varfënit nuk kena qatë shumë mundësi sa so kishim pas qef me pas. Ja, lërgjia por... më ndemën me ilustru edhe një biset nga kureshtja e madhe e kurtit për të dëgjuar se qëfar po flinstit, po besaj për filmin për gjithësim gjithë. Gjithmon është ashtu. Këtu ishte një takim, ku ishim ne gjatë montazhës të filmit. Këtu është Enis Saraci, Samir Karahoda, pastaj Libur Njupolli, Rozafa, edhe kjo fotografi pashtu e publikuar në pashtë të zëtërit kurti në Facebook. Por ne, qështë më e bukra, ishtë se ne, do me thënë, kemi qenë në fazat e fundit, kur ka arrit deri gati ka fundi i montajës, kemi shku në vizitë të ta, i kemi pa, kemi bisedu, ka qenë një natë shumë e bukur. Mbahet qefi. Sa mundi më zbulu pak për filmin, për skenarin, për gjithësi, unë jam shumë kurios me ditë, po besoj dhe shikuset janë kurios me ditë se çfarë trajton filmin basen për gjithësi, zbulam që ka të mundesh me më zbulu, nuk po të hy në pyetje më specifike, sepse filmin... di që është pak e ngushtë si tema. Filmin besoj do të kemi rast ta shohim pastaj të gjithë. Rregull. Por është një histori shumë e vogël, e bukur, por e madhe në njëjtën kohë. Një rrugëtim, siç e ka edhe emrin filmi. Rrugës, do me thënë, është një rrugë e një babaj, të cilin rolën e të cilit e lun Ylber Mehmeti, që është një aktor i jashtëzakonshëm i Gjakovës, dhe djali i tij në film, që është Mirani i vogël, këtu ku po shohim. Dhe i gjithë filmin në fakt është një bisedë babë birë. Drejt rrugës shkojnë me marrë një telefon që ju ka ardhur dhurat prej Kumarës në aeroport, edhe i gjithë filmi është kjo rrugëtim i babës edhe djalit deri në aeroport. Një bisedë ku fëmia e sfidon babën e tij me pyetje të ndryshme. Të themi kështu. Në rregull. Mesi po presim me epatë, uroj që të shpërblehet dhe mos jeti vetëm në festival ku rrugës do të jetë Blerë. Rrugës do tjetë, besojmë se rrugës do ta ketë një rrugë shumë të gjatë. Edhe unë shpresoj dhe javroj me gjithë zemën. Dua të ndalim pak të këti qka tjetër, më përmende pak vetë Oscar si një vendi, po përsej më prestigjës i filmit në bota, ku edhe atje kemi qenë, fatmirësisht shkaku i filmit Shok, po suksese pastaj nuk kanë munguar në përgjësi, takon ty ndështë ta me më folë pak sepse folëm për kryeministrë e vendit, por në këto periudha mbase sa bën shtetin përgjithësi. Është një pyetje që ju bëhet shpesh juve, po besoj për mbështetjen institucionale përgjithësi, por më thuaj pak në iden fillestare, pastaj në mbështetje tek pjesa financiare. Si qëndron sot? A ka ndryshuar të paktën, a? Shteti, siç e thash në fillim, është i varfër. Prej shtetit të varfër nuk mund të kërkojmë gjana siç kërkohen për shembull në Zvicër apo në Norvegji, sepse nuk i kemi ato fuqi, por me gjithat me varfrin ton, me pun dhe me dëshirë të madhe, mendoj se janë bërë disa ndryshime shumë të mëdha dhe shumë substanciale sa i përket kinematografisë,
Në radhë të parë, këto janë tregu, do me thonë, janë bo disa ndryshime cilat, për cilat ka pas nevoj me u përkrah institucionalisht për me u regulu dokumentacioni, legislacioni, për me mujt me përkrah filmin ashtu si dohet. Dhe këto ndryshime tila ka ndodhë veç se vitin e kalum, sepse ka kalu ligji i ri për kinematografi, ligj për cilin kemi punu edhe kemi lobu ko shumë të gjatë po flasë komuniteti i filmit, sepse në atë kohë kam qenë jashtë qendrës dhe kam lobu për këtë ligj si komunitet i filmit. Edhe ardhja e këti ligji të ri nga ka dhonë shumë mundësi të reja që ta shtetutje do me thonë filmat të cilë të financohen të ketë mundësi të financohen tamam substancialisht dhe të mos kërkojmë si them për me spjegun do shta pak për publikun ligji i kaluar për kinematografi që ka qenë nga ka kriju shumë pengesa sepse është bazu tonësisht në një ligj i cili është ligj evropian, kryesisht francez ka qenë, ku merret parasysh që mund produksioni filmik të duhet produksioni filmik të investoj të paktën 50% të mjeteve për me prodhu një film. Filmi është shumë i kushtueshëm. Ne nuk kemi pas asnjëherë produksione tilla të cilat kanë pas mundësi me dhon atë shumë të madhe për me prodhu filmin. Ajo që ka ndodhë mandej është se punëtorët e filmit të gjithë janë dëmtu në për këto projekte, sepse edhe nëse kanë marë për shembul fonde nga Qendra Kinematografike e Kosovës, që është fondi vetëm në Kosovë që ekziston për film, prapë 50% fondeve është dashtë në një farforme me i siel ata. Si jenë bo ato 50%, kryesisht jenë bo me investim të punës të secilit individ që ka punu aty. Edhe në fond, delke që punëtorët e filmit në mbetëshin, si me thonë, të papaguar për shkak të legjislacionit. E kuptoj. Tash e kemi legjislacionin e tillë, si le na lejon që me i përkra filma deri në 80% e disa edhe 100%. Kështu që kjo nuk ka nevoj tash të bëhen matematika e fiskultura brenda filmit. Zakonisht bën këto matematika blerë, sepse në përgjësi është arti, kultura, muzika, që në përna përfaqëson më së miri në botë. Andaj pikpyetja njerëz, pikpyetja publiku gjithmonë është, apo ju ndihmon shteti, sepse kur ka projekte të tilla, sukseset e tilla, i shojmë shumë me lehtësi publikuara urimet, sukseset që kënë rast nga Zotri Kurti. Andaj deshta të pyes saksisht, a ka ndryshuar mentaliteti, po mirë që ma thaja për legjislacionin e ri, që mbati mund të jetë një shpresë për autorët e rinj? Është shpresë edhe shpresë e madhe, bile, sepse tasht, do me thonë, në konkursin tani që e kemi, qëllimi është që me i financu projektet të cilat i financojmë, me i financu që shdohet që ato me mujtë, me punu, me i realizu projektet e tyne, po në të njëjtën kohë dhe punëtorët e filmit me mujtë, me u pagu, të pak të nashtë sa e meritojnë, jo më shumë, jo më pak, po ashtë sa e meritojnë. Ajo që ka ndodhë dhe me thonë deri më tashtë, ka qenë gjithmonë se punëtorët kryesorë të filmit, autorët të filmit, sidomos, nuk janë paguar gati se fare, sepse është dashtë punën e tyne me këthy në investim. Ne tash sidomos që po i shohim sukseset e një pas njëshme të autorëve tanë, dëshira jonë është që këta autorët mos i shuajmë, por të japim mundësi të vazhdojnë të punojnë edhe të kenë mundësi të jetojnë prej filmit. Kjo është ëndra e ardhshme drejt të cilës jemi duke punu të gjithë. Do me thonë, edhe mjetet për filmin, po thëmë, nuk po mund të them se janë të mjaftushme, sepse nuk janë të mjaftushme asnjëherë të e marë parasysh sa shumë kemi kreativitet në Kosovë edhe sa shumë kish pas nevoj. Si kur të kishim mundësi me investu miliona, atëherë ndoshta mund themi se po i dalim hak gjithati, si me thonë, po i mbështetim gjithata që duhet. Neve gjithmonë në ambesin jashtë njerës të mirë, sepse kemi pak mjete, me gjithë faktin që po rriten këto mjete, prapë po janë pak. Por, këtu dalim përsërit e ligji. Me ligjin e ri, për kinematografi, jenë hapë mundësi të reja për krijim. Për shembull e kemi këtë pjesën e Rabatit, ku ftojmë investitor të huaj, nëse dikush nga jashtë dëshiron me ardhë me bo një projekt filmik në Kosovë, ka mundësi që ti merë 30% të mjeteve të cilat i investon në Kosovë, ti kthej mrapa. Kjo është një incentive mirë për ata që për produksionet e filmit që të vinë dhe të bëjnë filma në Kosovë. Në të njëjtën kohë, do të thonë, kjo është një mënyrë kreative se si do të mund të rritet buxheti për filmin, sepse ne mundësi
kishim pas shumë dëshirë me pas gjetë nafta apo diamanta këtu edhe me i pas mundësit shumë matë leta, po duhet me gjetë do me thonë mundësit tjera kreative, qysh me rritë bugjetin për filmin edhe me indihmu punëtor të filmit që me u profesionalizu. Me ligjën e ri, pa ligjën e ri, prapo bijem të kthejkë si kryesor të këdashuria dhe të pasioni i madhi njerëzve, të kësaj fushë, Blerë, sepse janë skenarist, janë regjisor, janë aktor të cilët puna për kushtimi i madh ka bërë që këto sukseset janë sot. Ma përmendi ligjin e ri, po kthehemi edhe vitin mbrapa, ka qenë pikërisht kjo dashuria, entuziazmi i madh i autorëve të rinj, skenaristëve, regjisorëve që t'jen këto suksese, kështu që më fol pak për rëndësinë e kësaj. Kjo si është një diçka. Je gjatë gjithë kohës me ta, e din më së miri një përgjigje për këtë pjesë. Shefe, ne talenti nuk mungon. Dashuria për filmin nuk ka mungu asnjëherë. Kjo edhe e ka bër gjithë këtë sukses që e ka kinematografia e Kosovës. Është një dashuri e pa kusht që autorët edhe punëtorët e filmit ja japin filmit. Nuk e për me sfjegu për ata që janë jashtë, është një pasion jashtë zakonisht i madhë, të cilin zakonisht e kemi numër në jetat tona, na që miremi me filmin. Edhe kjo është ajo fuqia kryesore, por e bukura është se tani, do me thënë, kjo qeveri po mundohet që këto suksese të shfrytëzojmë dhe të gjejmë përmes këtyre mënyrave kreative, do me thënë, të sjellim fonde në Kosovë. Të gjitha sukseset të cilat i kanë sjell autorët tanë, janë gjana të cilat kanë me mundësu tashtë, për shembul, tashtë në botë, para 10 vite është themi, në botë në qofë se i ke thonë dikujt eja të punosh një film në Kosovë, asë nuk ka dasht me një, asë nuk ka dasht me ardhë, asë nuk e ka pa Kosovën si fokus për filmin. Derisa sot, duke i pas gjithë këta filma kaq të mirë, edhe kaq suksesshëm, edhe kaq profesionist, ka ndryshuar qasja. Sot, kur i thu që je prej Kosovës, me njëherë të shikojnë me një vëmendje të shtuar, sepse thonë, këtu do të del diçka e bukur. Kanë mëna një rëfim i bukur, një mënyrë, do me thonë, tash të besojnë edhe që ne dim me bo filma, edhe kompanit e mdha na kanë në fokus. Kështu që në një të ardhme të afërt, besoj se fondi i filmit do të jetë shumë fish më i madh. Ku është momentalisht kinematografia e Kosovës, pasi edhe pozita e lejon mi jap një përgjigje për në përgjithësi për financimin e projekteve të vogla, mbase artistët që bën pjesë këtyre projekteve, aktorëve në përgjithësi, pastaj flitet shumë edhe me të njohshëm, pa të njohshëm. Treko pak për këto prapa skena të kinematografisë momentalisht. Kjo ka qenë diçka që gjithmonë, do me thonë, është folë kështu. Gjithmonë. Në secilin cilin konkurs, kanë dalë, kanë thonë, është me të njofshëm, është bo kështu, është bo... Gjithmonë, do me thonë, ata të pak naqurit të cilët nuk fitojnë, mandej mundohen, por e shohin në qatë formë. Por unë mendoj se sukseset e filmave tanë e tregojnë që nuk ka pas me të njofshëm, e tregojnë që jenë financu filmat dhe projektet që duhet, sepse përndryshe nuk e kishim këtë sukses që e kemi. E pse mendojmë kështu? Pse kanë këtë bindja, apo kur në largohen ka konkursi nuk e marrin diçka caktuar, pastaj e thon apo pse? Është shumë normale mendoj, sepse është e vështirë humbja gjithmonë. Edhe un kam qenë pjesë e konkurseve të shumta ku nuk kam qenë fituese. Edhe secilën herë më është thyë zemra jashtëzakonisht shumë. Edhe secilën herë bashkë me të gjithë ata tjerët të cilët kanë humbë, i kam shiku të gjitha mundësitë për me pa ndoshta ma kanë bërë me inati. Sepse më kollaj ka qenë me thonë që ma kanë bërë me inati, se sa ndoshta me këqyrë punën time që nuk e kam bërë ashtu si duhet. E që realiteti sot mas shumë vitesh e shoh pak më ndryshe. E shoh që edhe në rastet kur nuk kam fitu, ka qenë se punën time nuk e kam qu bash deri në fund. Do me thonë, e kam lanë pak si në gjyst. Hajde se e din që mund të bëj, ku e di qka. Hapin e tem për pytje në time të radhës, dua pak në planin tënë profesional, për mbasë edhe personal, për kinematografin, për gjithësi, sa ka qenë e fështirë për ju, personalisht, kjo rrugë. Përfshirë dhe sukseset, përfshirë mbasë edhe dështimet, po themi kushtimisht, sa ka qenë e fështirë dhe sa po vazhdojnë tjetë sfiduese për juve personalisht. Dashuria për filmin është shtytja kryesore që e kam pas një jetë, gjithmonë, do me thonë. Tashtë momentet kur kam pas sukses kanë qenë aqë të bukra, sa që, do me thonë, kanë qenë diçka që më kanë mbajt
me pas dëshirë me vazhdu akoma në këtë profesion, edhe pse financiarisht nuk është shpërbly asnjëherë kjo punë, do me thonë. Kjo ndodh me të gjithë kineastët tonë, me fatkeqësi e them se kështu është për momentin situata, dhe prandaj dëshira jonë është që t'a mundsojmë autorve që të mund të punojnë dhe të krijojnë dhe të bëjnë vepra të bukra, artistike, filmike, dhe si ta gjej një fjalë më të bukur, por dhe të mund të jetojnë prej punës tyre. Deri më tani, filmi me gjithë krejt sukseset që i ka Kosova, me filme, me gjithë shka, në qofë se e ke pas profesion filmin, nuk ke mujtë me mbjetu prej ati profesionin. Do me thonë, filmi ka qenë si një loj hobi. Si luks ka qenë? Luks edhe hobi. Ke punu punë tjera për me mbajt vetën, kështu ka qenë për të gjithë. Dhe pastaj në kohën tënde të lirë ke punu në film, ose i ke lënë të gjitha punë tjera të cilat të kanë sjellë të ardhuna ekonomike, dhe je përkushtu 100% në film për një periudhë caktuar kohore, derisa e ke pru ekonominë familjare në zero dhe pastaj je kthy prap. Do me thonë, ka qenë si hobi. Dëshira ime, ëndra ime është që filmi të bëhet profesion në Kosovë. Në rregull. Kur jemi tek ty personalisht dhe tek puna jote në kinematografi dhe në përgjithësi, thuaj, ke ndonjë grup të caktuar të aktorëve ose të bashkëpunëtorëve tu që gjen më shumë gjuhë përbashkët, që i ke më pranë vetes? Tash them se jo. Në kohën kur kam punu filma, kryesisht jam njeri i tillë që kam qef, do me thonë, juri besnik punëtorve me cilët kam marrëdhënjet mira pune. Do me thonë, i kam pas disa punëtorë, si me thonë, disa bashkëpunëtor dhe bashkëkudhëtar në rrugën time kinematografike, të cilët nuk kam dasht me indru, përveç në rastet kur ata nuk kanë pas mundësi me punu në projekt, atëheri kam zavendësu me dikon tjetër, apo diçka të tillë. Sepse më duket se është më e kollajshme komunikimi edhe gjithçka me njerëz që ke kalu shumë më shumë orë pune bashkë dhe je kuptu në gjanat ndryshme. Për shembull, në filmat e mi, kryesisht e kam pas Adriana Matoshin, aktore, me cilën gjithmonë kam punu jashtëzakonisht mirë dhe kanë dalë shumë punë edhe shumë ide kreative, të cilat mendoj se i kanë, do me thënë, bashkëpunimi ynë i ka qu punë tona në një nivel tjetër që më ka pëlqy shumë. Përmend Adriana Matoshin, e cila unë edhe një personalisht dhe e di që pavarësisht shoqënisë dhe karakterit saj kur është puna te profesionalizmi dhe ta e si çfarë duhet ata e bën më së miri, por a mungon tek të tjerët? A mungon kjo çështje mbas a janë shumë profesionalë në përgjithësi? Kush? Aktorët? Të gjithë. Skenaristët, regjisorët? Po thuaj se të gjithë. Ne e luajmë rolin e profesionistëve sepse e dim se si është kjo puna, po them nuk jemi profesional për derisa punën të cilën e bëjmë, me të cilën e fitojmë jetën, është tjetër prej filmit. Okej. Okay. Jemi profesionist shumë, kur vjen puna e filmit, aty bile jemi më detajist se sa që duhet gjithë ka tjetër. Këta e vjen dashuria okay. që e kemë për këtë profesion. Por nuk mund t'i them profesionist në qofë se nuk e bën atë punë gjithë dhe ditë të jetës të ndër. Në regull. Më thuaj pak sepse një kuresh e shumë të madhe kam për gjeratat e reja. Më fol pak për gjeneratat e reja, sa e më premtues, sa e duan punën, a është e njëjtë dashuria për kinematografinë, për filmin për gjithësi, si e keni pasur dhe ju personalisht, për mbase edhe kolegët e gjeneratës tënde, kështu që më thuaj pak për gjeneratat e reja, si ishe këndvështrimi yt? Gjeneratat e reja, mësë shumë të kam pas me mundësi me i pa në 10 vjetëshin e fundit, para se me hy në qendrën kinematografike të Kosovës, sepse për 10 vite me radhë kam punu në një shkollë të filmit dokumentar të cilën e organizon të Dokufesti. Ke qenë më afër tyre? M'fal? Ke qenë më afër tyre, më afër tyre? Kam qenë afër tyre, sepse kam qenë mentore në projekte që i kanë realizu ata. E kanë qenë projekte me studentat e shkollës së mesme të gjithë Kosovës. Edhe aty kam pa një kreativitet të jashtëzakonshëm të rrit, edhe do me thonë shpresa ime për të ardhmen e filmit në vend është jo tash si është, po është shumë e shumë më lartë, do me thënë. Sepse i kam pa të rrit që janë janë tjash zakonshëm. Spari me ato se çka din, si i shohin, mënyra se si ata e shohin botën, është një mënyrë
shumë e re që ne gjenerata e vjetër ndoshta as nuk e kuptojmë. Do më thonë, është një mentalitet tjetër? Krejt tjetër, mendoj se është po. Mbët qefi. Po pësaj në gjitha fushat për mentalisht të rinjë, gjenerata të reja ka një këndvështrim më ndryshë, në base edhe digitalizimi rjetët sociale, për që ti kë, në base nuk e shfrytëzojnë si s'duhet, për pastaj është një grupacion tjetër i të rinjëve që e duan shumë ëndrën në tyre, si për shembull filmin, pastaj e bën të pamundur që të marrin sa më shumë nga ndërkombëtarja, nga botrorja, nga e huaja dhe të shpalosin në vendin tokë, kështu që më bë qefi që madha këtë përgjigje për të rinjë. Trit janë definitivisht janë ardhmja jonë. Për këtë arsye, unë shoh se ka shumë Po e tregoj një ëndër. Kam qef me tregu ëndra. Më thuaj. Ëndra ime është që qysh është Zvicra për sahata, na mu bo për filma, si me thonë. Me shit men. Okay. Po e s'kja rëjë edhe pak. E kumtaj. Do me thonë, ne nuk, mendoj se ne nuk, si me thonë, nuk e di sa i kemi mundësit me prodhu diçka, Po ne mund të prodhojmë, do me thonë, prej mendve që i kemi edhe prej njohunive. Jemi shumë kreativ, jemi shumë individualista. Si të tillë, mendoj se industria e filmit më së miri na akomodon në këtë pikë. Edhe rinin tonë, mendoj se do të mund të akomodon të shumë mirë, do me thonë. Do të mund të gjenin punë në çdo lloj fushë që përfshin filmi, edhe kjo mendoj edhe shpresoj edhe kjo nuk më len me u lodhë dhe me punu vazhdimisht, do me thonë, drejtë asaj që përmes regulorës për abat tash që kemi, që jemi duke e punu momentalisht në qendër, përveç përmes regulorës për abat me u kriju këto mundësi për me hy me kriju vende të reja të punës për rinin e Kosovës në këtë anë. Nuk e shoh rinin e Kosovës të punu toka. Duke e punu tokën, nuk e shoh. Kishte me qenë mirë, por nuk besoj që mundemi me i fokusu ata ka toka. Pse? Sa herë ke dalë narë, ti? A ke punu najherë, a ke pa najherë dhejën me dorë? Edhe sa prej trive me ndonë se jenë marrë, do me thonë, direkt me tokën, shumë pak. Të gjithë jemi në për jetës sociale, të gjithë jemi në për kompjutera, të gjithë jemi në për pun tjera, themi. Kështu që kam dëshirë dhe andre kam që, do me thonë, rinin tonë do shta me fokusu ka filmi. Në regu. Të gjithë i dim gjuhë të huja, dim shumë, do me thonë, rinia jonë ka shumë mundësi me punu për... Për shembull për produksione amerikane, as që ish vrejt që janë të këtuhit, ma ndej aktor të ri, po ata që edhe gjuhën e flasin pa as një akcent, thuja se, nuk më nëshme ja vrejt, rini sodit shumë pak ja vrejn akcentin në gjuhë, kur e flet gjuhën e huj. Kështu që unë menoj që na kemë mundësin të ardhmen me pas edhe aktor në për filma, edhe gjithandej në gjithë farë gjushë. Me lujt. Jemi krejt sekundat e fundit të intervistës, do e haruam diçka pa përmendur se një plan vazhdim, diçka që mund është me zbulu. Po këtu te, për shembull te rinia ku jemi, qendra kinematografike e Kosovës ndon bursa shkollimi në shkollën në Pragë, në FAMU, edhe këtë vit do me thonë kemi bë thirrje edhe jemi shumë të lumtur sepse na kanë ardhë lajmet se janë pranu 6 studenta në shkollë dhe ne do të shohim mundësin se si me i akomodu të 6-tit, si pas mundësive tona, sepse ne i kemi pas pushtet vetëm për 2, por do të bëjmë të pamundurën që ti akomodojmë të gjithë, sepse, po e them edhe njëherë të ardhmen e shohim të filmi. Kështu që duhet të investojmë për të rritë tanë, për edukim në film. Dhe ta ndere shumë që ishë në studio, sukses edhe njerë, dhe shpresoj që rrugë të ketë endë më shumë rrugë për të bërë, në sukseset kinematografisë, botërore, për të më shtu. Falem derit shumë. Falem derit shumë.